Po, çka me ju kallzue? Unë jam Xhemajti, vi prej fshatit Koretin. Mas pari, emni jem u shëndru prej Xhemajtit në James. Menjëherë mas lufte e pata taku njonin të KFOR-it. Ma boni tha, "What's your name?" Thash, "My name is Xhemajl." Tha, "Can I call you James?" E pak merr pak mërzi, po thash, "A din, futja, hajde", se e din, thash, mos qej krye se këta na shirun, a din, na kopi euforia e KFOR-it, thash, "Futja, James, James." Ma vonë, një farë Gynteri, gjerman, ma vonë, tha, "Can I call you James Bond?" Thash, "James Bond, James Bond, kur s'jap presha." Qështu, edhe me James Bond. Edhe, ju, qysh pe shihni këtu në Kosovë, jem ka munu pak me gjallnue, e sene, më ka me punu gjithçka. Pej kacije, tej ministri, e pej ministri që këtu prap kacije dhe badihava nuk po kije perspektivë o kush. E ka kop hajnia këtu, na kanë shkun, na kanë shem. A po kupton? Diku një ditë tash vendosa, me që nuk o hajrë këtu, hash po dal jashtë. Edhe vendosa me marrë vizën. Hash po të shkoj te kjo ambasada këtu që ishin qilë. E shku, atë pe shoh renin, reni s'o atje. Po nona pe veti njënë, thash, "O kush? Ha, thash, po lypin pe dokumenta këtu bre?" T'ja nisi më me një. E qetoe, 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 qetoe. So dokumentin, për një moment më shkrepi një ide. Thash, "O, shpirt, po unë nuk e kom njet me dol jashtë hiq, po kom njet me nejt që të trap, edhe me t'ja po hajrin, e për të qili një agentur. Me t'ja lonë emnin, ha? Bën agentur, fotokopja autolarje. Me t'ju nreq dokumenta shqiptare, pap, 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 edhe me t'i qitë jashtë krejt komplet, ha? E me t'ja po hajrin Kosovës një herë për gjithmonë. He? Këtu jemi bashk me këtë djalin, unë edhe do punëtor tjerë, edhe qështu, kur doni dokumenta na ju krymë. Faleminderit, ditën e mirë. Unë jam Nëntori, Nëntor Elshani. Jam suharekasi i bindur dhe i përsosur. Emrin e kom Nëntor edhe pse kom lind prill, po ju pe dini vetë, ma kanë lon Nëntor për shkak 28 nëntorit, festë. Baja Cërriki Suharekë hiq. Thash, çka me bo, po vi këtu, po aplikoj për vizë dhe po shkoj te daja jem Francë me avion. Kur erdha këtu, ky shefi jem James i tha, "A po dush me hi me punu?" Thash, "Po mar qysh ai Franca pret, e kur s'ki pare se Evropa zyn." Tha se koke djalë i mirë fort. Qa? A unë punoj, shka një mos, jam universal. Ma konkretisht? Ma konkretisht, unë paloj zarfa, lepi zarfa, pres në ren, e ruj renin, shkuj biber për shefin, krejt i boj vallaj, supera. Çka boni ju? A jeni mirë? A po ju vyn naj sen? Po shef, a u lodhe? Po, vëlla. Po njani pusho, po pusho. Po ku me pushu, be që jena më pëshë sa puna. Gjë, do të më zgjenu pak. Për sa ti marrëm komë të dhe. Bani vëllai qef se shumë ngusht. Qysh të ngusht? Çka je për të folë ngusht, mos ja qenon, t'ja pëshë gjithë kjo sallë? Ha? Qa po duket ju, garazhe kerreva? Qa? Qa ki ti që atë? Qa janë këta dokumenta? Ju ki mas pare thatë e ki, këtë letra. Shumë vëlla, që këtë thatë, kur gjë hiç ka. Krejt si një dugoj të dajtë e misë dhe në qanë. A i ki pa, njëra në qipsa, njëra në smokë dhe njëra në dopsa. Thatë kur gjë hiç. Qyre ti, Nëntor, ka të dhe diçka. Ti fort ki qef m'ja bo njerëzve rrafsh. Ty me thonë muri zi ti i zithu. Qa shumë? Dhe që ashtu? Nëntor, unë e kom fort mërzi ma bo rrafsh. Kur një hiç, ti e lopa. Me vesh, në së mirë vesh. Na, këtë ambasadë e kena qelë tash frek. Tu e pa hiq gjymin e miletit me dal jashtë, thamë se se qelim edhe na një ambasadë, po kjo nuk është si ambasada tjera që janë adin kështu ambasada, ambasada, po kjo është ambasadë vendore. Do me thonë njerëzia vinë te na, aplikojnë, e na mas ne i dërgojnë atë këto ambasadat e huja që janë ambasada, ambasada. Po njerëzia se din këtë farë pune, e, që kanë me ditë ata, s'kanë që me ditë. Pse edhe me ditë po bëhet bauk me njëherë nëpër interneta, nëpër sene, se këtë dëna një pordh me lëshu njëri, me njëherë bëhet e madhe. Shije s'to me pordh, a më nësh? Po, e kometa. Do me thonë, na jena ambasadë vendore. E kena një sheficë të hujen, po për çështje konfidenciale, kështu nuk mujmë ja përmen emnin. E ajo ma ka ngrej veshin kjo gjermonka, tha mos gabo me fol sa se bohet e madhe. A din që ju thash një porë me lëshu, thash bohet e madhe kështu me njëherë. Po i thash po nein, bre Fräulein Schmidt, thash po nein, po shqiptari kur thot ju, ju nuk foli, bohet ta bëth për mës më kthy që s'fol. E qështu, tash, të këshyri ma po dhez, që s'dhezu në, ja theri jashtë, s'e di. Doni me pije diçka. Unë jam Lulja, jam prej Prishtinës, banoj në Vranidol. Për momentin jam tu lyp banesë në qendër të Prishtinës, në fakt po jam koxha shtrejt, po besoj që shumë shpejt muj me gjetë diçka. Arsyeja pse po lypi banesë në qendër është se shumë shpesh po m'bjen me u vonu edhe nuk po ka kuptim. Duhet me qenë e rregullt në orar. Udhëtoj me autobus, Nuk e kam problem. Në fakt unë për veten nuk kam nevojë me dalë jashtë, nuk nuk më tërhjek me dalë jashtë. Një kohë kemi jetu jashtë, po jemi kthy se dikush babit i pat thonë që shumë shpejt Kosova ka me ka me u ba si Zvicra, edhe jemi kthy edhe po presim kur Kosova ka me u ba si Zvicra. Hi guys. Hi girl. A je lodh? Shumë. A, pa shiqare, edhe unë tepër jam lodh. Prej mëngjesit jam këtu. Mu më ke prita? Jo. Edhe? A ke lexu letrën? Jo. Çka po shkruan? Pauza, 3 pjesëtim për 0, 0, minus 3 pjesëtim për 30. Bravo. Sa është ora? Um, 3 e 2 minuta. Pauza është prej treve deri në 3 e gjys. Munesh m'u ul me prit, lutna. Pse me prit tepër jashtë, dyqysh krejt ditën tu prit jam. Po normal që bje me prit, pat shumë njerëz, e pe edhe vet. Hajde kënej ka unë provoj e këqyr sa shtirë e kom. Okej. Ku po shkon? A më the moj hajde kënej ka unë provoj e sa vështirë është? Lutna ulu. O zot, të kam me prish nervat, o zot i madh. Zoj, veç nuk po m'doket në rregull, diqysh pauza në ora 3, ku ke pati kështu? Në shpi tone e përcakton pauzën kur dojsh ti. Këtu është institucion. T'lutna ulu. Unë jam liria pastrusja. Ty be mirë po punojna, po përparojna, kushtet këtu i kena fort mira. A, nuk është ambasada që me thonë që që madhe që s'unë e ka përthej vetë. Për një sahat ta pasllajisi krejt ambasadën ta bëj lulet varakinit. Tani po të prokoha, njerëz po ka çka bën. A beso që lakmi po i marrë këtyne, kur të marri vizën. O, po gëzona, si për veti po gëzona. Se unë e kështu edhe moj ka pak kontakt me, me këta aplikus. Që ty benti ku e lash një telefon, bre se me op veç me ta qelë Viberin. Krejt mesazhe prej tyne që më vinë ma urojnë me pavarësi, me 8 mars, me vitin e ri. Qashtu bre vetja prej natyrës e dashtun? Krejt më dojnë. A ti pse më dojnë? Sepse krejt çka kam, të mire të keqe, krejt në ftyrë jam tham. Ama gjithë jo marrë kështu me, me pastrim, gjithë kom pas qef me kom pastruse. Se jo që s'kom dasht me bo, ne profesoresha s'kom mujt me bo. Se vllaznini kom të naltë, po vetë bre du pa qlakin. O, ku të shoh i bret, ja nisum kruhet trupi, hiç më i ri, hiç. Beso, që bukën n'gojë kur e shti nuk e shti pa e lonë erë. Ta veç pak qajtë të kom. Mm. Ashtu. Ani? Qa thamë? Më thanë me prit. Ani nërë se priti është mbreti botës, kam thonë do veç pak se. Ka për moj kësaj të. E, kallzom si mu, kur qohet bjondina në sabah. Ku shkon? Se di. Në shpi. E ti këshmet për ka je nisë? A, unë jam tu shku në Dubai. Dubai, mm -hmm. shite, për puna për qef, shtë? Jo, zemër më kanë ftu për miss. Miss? Jo, ty be me qitë kohë shumë short edhe bohesh miss. Ani mirë boll, që sa mirë. E, ti ku po shkon? A jo, kësmet të shpia, veç po pres me kry qëtë orar të punës, se unë punoj këtu, jam punëtore, pastruse. A, pa shiqore. Ku e ditën moj, a, a dreqi prej fshise, a? Ma mur menja se kështu s'dokna. E se të do punë që të po Me motër. Na i ki ke dokumentat? Po. A të kjo na e ki? Jo. Jo, a? A, pa ishtë ja pas keq që i na unë. Jo, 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 po atë kjo nuk bën hiq, po mos tani se James këtu është për ty. Kush është James? Qysh më në kush është? Tani kush është Jamesi? Jamesi që ky qimi nësë që po të flet. O ti zotni, a po m'len rahat? Jo, motër, unë me të lanë ty rahat, po. Po problemi o që ti mu nuk më len tani rahat. Se mas 5 minuta ti e sheh veten te Bond agentur, autolarje fotokopje, të më lut. James, a më ndihmon mi ndreq dokumentat. Kesh kesh, a deshijëm në tonë? Gjove. Ju s'ket me pa kallabllakun ka ora 12 qysh bëhet. Ambasada vlon prej njerëzve. Unë për mes jem tu e kuptu, që janë gjithë këta njerëz që dojnë me dalë, me lëshu venin. Ani tash prej që ka kalu demarkacioni garant neve dyve ka më naro me mshel krejt këtë ambasadë. A, jo, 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 me mshel nuk mshelet. Jo, me mshel nuk mshelet, se ky vend gjithë ka me pas nevojë me dalë në Evropë. Pa që mshelet kjo, e qelëm dugojt tekstilit. Pse po Kosova vend i mundësive, pse Evropa, që s'dhez kjo e qelëm dugojt tekstilit, që s'dhez dugojt tekstilit e qelëm furrë, që s'dhez furrë e qelëm barnatore, që s'dhez barnatore e qelëm veç dugojt thatë, sa po pagujna rryma, që Fshije s'ta me rrymë be. A e kesh ka e fshije se pa lidhe në është. Oj Lule, apo e na bu këtu, apo dalim dikun jashtë, pe hajna një drekë të mirë, po ti po citi brit fort. E kom marrë një sandwich me vete. Na? Po. Me qa e ki? Me tuna dhe me maze kom. Që? Qka? Ty ti e hanë sandwichin me qa dush. Po normal Me çka që ha. takon aty ti e hanë sandwichin. Me dasht, pysh pak ti me dasht me pan dhe hanë. Jo veç me... Po veç që sa të thonë, hajt po dalim sot, hajt nesër, një drekë metëm. U kry pauza gati. S'kem kohë për drekë. Pa dalim në darkë, pse hiku? As në darkë. Pse? Kom autobusin 6. Po të qënë shefi me kerr, be ty po tani në qaj me kerr. Ha? E ju Ibrahim bre. A, lule bre. A ti kthehesh punës ka dalin? Po i kthej mm. punës bre se vetë shef jam kur du i kthejna kur du si kthejna kur du e sili kur du e msheli. Si e veç, si e bash shef, po hajt. E dim që na marrë vesh në fillim. Apo? Ani be lule ani. Jo. Kush është në rend? Une. Tjetra? Une dhe. Që dokumentat? Për ku kështu? Për Dubai. Dubai? Mm Shumë mirë. Pse? Jam tu shku me konkuru për një Miss. Wow. Ftesa ki? Po, që aty krejt i kini mail. Ha, të po shumë dear miss, që i bjen e dashur zonjush, nuk është ftesë për miss kjo. A, nga më e kam një shoqe, edhe ajo ka shku atje, edhe hala është atje, edhe tepër ka dhez. Ka dhez, po, garant ka dhez, po kjo ftesë nuk është për miss. Apo kupton? Duhet një ftesë, tamam ftesë. Ani dhe që ka lidhje, unë një herë shkoj, punoj atje, si kur ajo shoqe jam që ka shku që të kallzova, e mandej shkoj bona miss. Po, po ti edhe nëse merr vizë turistike, ti s'ki drejt me punu. Po, moj, sa ajo shoqja jam punon. Punon, po ajo garant punon, edhe punon fort, bile nuk rrejnë badihava, po ti nuk mundesh me punu me këtë ftesë. Nuk ta japim vizën me këtë ftesë. Kontratë punës a ki? A, jo, zemër, unë nuk punoj. Hmm. E, gjendjen e bankës për 6 muj, pse si ke pru? Jo, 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 krejt i kry me cash. Sigurimin, ATK-n, trustin. A din qysh, mua ajo shoqja jam ka thonë veç shko, që e ftesën, pasaportën edhe kaq. A bën pasaportën? Po, që. Faleminderit. Paska skadu afati. Qysh po menon? S'paske afat në pasaportë. Ajo gurt po doket që me pas afat, a? Ngom. E merr qët dokument, qëtu shkrun krejt çka duhesh mi pas. I mbledh krejt dokumenta që këtu janë përcaktume, aplikon për pasaportë të re, e merr edhe një ftesë serioze, edhe vjen aplikon si krejt të tjerë që janë të pritë. A, okej, ani që po aplikoj për pasaportë. Ha, jo, të s'më që me apliku për pasaportë. Ku duhet? Te Sahat Kulla, në qosh, aty është një tyrbe, që aty shesin lang dudaf edhe japin pasaportë. Aha, oh, thanks shumë loqk. You're welcome. See you. Bye. A po vazhdon ti se po shkoj unë se e kom autobusin qëtash? Po pret be se hala në gjashtë është. Hajde tjetri. Urdhno. Jo, s'thash kurgjo. Jo, thash urdhno ami dokumentat. A, qa? Për ku kështu ej? Luksemburg. Që, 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 pse kishe? E kim ftesë atë. Ma kanë çu një ftesë me shku në Luksemburg me shku mi marrë do pare, një 100 milion euro. Se më kish dek një axhë, që s'e kisha dit as vetë që e kam, e aty më jau kom çu krejt dhonat personale, numrin e bankës, pinin, e tani më kanë thonë hajde personalisht merre. Qysh? Një me axha? Qysh, axha, axha, kështu, mixha, bash, mixha, vllai babës, a? Po aty shkrujke uncle, këta uncle i thojnë edhe dajës edhe axhës, po kur e lexova mbiemrin, uncle Jonathan Avdio, thash garant axhë kam. Mm -hmm. E babën a ki? Po. E pas me ymë, a ki vetë nëherë, a ka vllai? Jo, se s'më lanë me shku heq. Aha, a s'ta ka përmen ai kur ty këtë Jonathanin, a? Jo, veç axhën Fahek, Fahek, po ndoshta nuk ka ra muhabeti kot. Aha. E, kështu të tjerë dokumenta? Krejt i ki qaty. Po, certifikatën e bashkësisë familjare. A ki? A duhet me pasa? A, jo, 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 veç tash, po, apo për nëna e aparatit të komuna atje se, mm -hmm. po normal që duhet. E tjetër? Shumë veç pak. Uh, numrin e shasis? Numrin e regjistrimit kerrit? S'kom kerr. Ja, ja. Qysh be qika belin e ngusht që kërqohet prej karrikës, falohet tri herë rap, rap, rap. Mos me pas kerr me ecë në kama? Jo, de. Gjynah me ecë me nish. O ti zotnia, po më tregon cila dokumenta po mungojnë se meta qëto. Uh, këshyre, a di qysh? Shkon në shpi, Po. hin mrena në shpi, e mshel derën që pak, mm -hmm. o vytesh te kompjuteri, a ki kompjuter? Po. E, shkon te kompjuteri, e qil kompjuterin e lëshon, e qil del ajo fusha e blertë aty atë din, edhe shkon te interneti edhe klikon me dy klikime të shpejta, cak cak, edhe ta qil aty faqen, e shkruan schengenvisa.al, një www ato atë din schengenvisa.al, mas ne e këqyr del aty aplikacioni, aplikon, i qet ato në dosje, hin në banjo, pastrohesh, del jashtë, i terë flok, thahesh mirë, edhe shkon te një fotograf, që e një ma të mirin kështu pe fotografëve, edhe i thu, më fala, mundesh me mi bo katër fotografi, e din ata për Schengen, katrat i bojnë, e që ato katër fotografi i merr e shtin dy në dosje. Tash, një e merr e shtin kulet, edhe një ma bjen një. Pse ty? E pse kujna? Jo, jo, në veç veta. Po, apo do me marrë vizë ti? Po. E, a, do me ta vit dhe dikun? A, jo, faleminderit se tonë ditën e kum lon frajerin të më prit jashtë e ma mirë po shkoj. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Hajde se të ke marrë vizën. E, moj motër. A të thash që ke me m'lyp? Sa mund është me m'nimu me dokumenta? Po për që ka mirë, po unë të thash. Ani dokumenta. Po dhe letërnjoftimin e UNMIK-ut ta nxjerrin. Pak me desht, edhe ta pinë e qakorët këtu ta bi. Po ti po më duket nuk je tu e ditë me kënë je tu folë. Ani kur më nimon? Po ti veç ki me kalu Gjadën edhe e sheh aty Bond agenturë fotokopje autolarje. E takon Nëntorin fol me të hiç s'o problem. Mos ta njen, hajt tash. Ej. A, Zoje, vonu shumë. Edhe 5 minuta dhe më çelim. A, Sunaj është desht me ardhë vetë, jo me çu ty. Jo, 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 nis, je tu keqkuptu nis jam. A më jap veç 5 minuta ku edhe ta spjegoj krejt në total. 5 minuta? Po. Nga, Unë? Unë emrin e kum pas Jeta. Mm -hmm. Edhe e kum ndru e kum bo Sunaj. A di pse? Mm -hmm. Veç për inatit të hejterave dhe të kojshive se se më plasën, ma kam bo fucking hell jetën, apo kupton? Mm. Unë jam femën. Mm -hmm. Edhe kom femën. Balat nuk mujnë me kuptu këtë sen sikur ti, qyre sa mirë pe pranon këtë. Po, nejse, unë po du me shku te femna jem, me përqafu edhe me ikë prej këti venit. Kut! E, pak djem sheri, motër. Pak e heq, vëlla. S'ka met asnjë mashkull këtu. Ma femna jeni ju se na. Pasha zotin s'të ka ra ty me qillu me tarak se t'i shku menja për femna. Për një me a? Hajt, të shoh, sa mashkull je ti, a? Hajt, qu, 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 hajde, qu, qu, deshër. Ka dole, ka dole, unë me kom po bëhet. Hajt aty. Ani pra, rri qaty troz edhe më shele gojën pra, po një, s'ke shtu ful me ty. Kojshi në rregull është, në rregull, t'lutna. Dokumentat a bën? Po, nësë krejt qaty i ki. Shumë mirë. Krejt i paske, më duket. Sa ke me nejt? Pa, nëse ma lëshoni 90 dit, 90 dit rri. E, sigurimin shëndetësor, ku e ki? Mm, se, a duhet a? Duhet. Ah, se pas na ditë. Mm. Ku duhet me bo, a qysha? Ku duhet me bo? James, që del me këtë kojshin i bon këtu, nesër vjen herët mëngjes, edhe i bjen. James. Bond agenturë. Faleminderit shumë, faleminderit. Hajde. Oh, sillu pështillu te Jamesi. Hajde, çka muj me të nimu? James, e... A, po, shefi jo, tash vjen. Më ka thonë me ardhë këtu me prit. A ty të ka thonë, a? Po. A me ardhë te unë, a? Po, de. Superi, vallaj, na. A dush ta boj një dyner mos rrim thatë hiç? Jo, faleminderit. A dush bëj makarona me bukë, kështu me miell brumë? Jo. Një çaj kamomil? Jo. A ta boj një fruta mali, çaj fruta mali? O jo, jo, veç të dokumentat e rregulloj edhe po shkoj se s'kom kohë. A për dokumenta je ardhë, a? Po. Çka po të mungon? Krejt. Hiç s'o problem, krejt i bojna na. Veç lej numrin e telefonit këtu, Viber. Na të thirrim telefon, të kallzojmë çka po mungon, të japim aplikacionet, aplikon edhe u kry. Okej. A prish punë me thirr kohë mas kohe në telefon, kështu me të kallzu, ose me të vet naj sen, çka po të vyn, çka po të mungon, ha? Haj. A prish punë me thirr gjysë natës telefon. A din çka? Le krejt, ani dokumentat gjysën e mirë. Ej, këtë mërë se kur gjosë tash hiq, ej! Oj, lopo! Nëntor? Fol, shef. Se po mi tra myshterin? Vallaj, shef, nuk i thash lopë. Po qysh bënet një të i thonë lopë? O, jo, nuk i thash, o, e, o, shef, ngom. A di këta të huj që udhtojnë me avion, me aeroplan? Po. E këta kur udhtojnë i marrin do sene me veti, do kafaza, do zagara, do qena me veti. Po, po. E që që kjo qika shef, do e ke me marrë lopën. Edhe i thash, hej, nuk bo me marrë lopën me marrë, s'bo me marrë lopën, se nuk ka pasaport, hiq. Tha, jo, po du me marrë, jo, s'di shka, unë e jo, s'bone, jo, unë po du me marrë, edhe shkoj, dul të bërti, tha, haj se vi nesër. Qy, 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 çfarë lope? Po, vallaj. Këta o Sunaj, e ka ardhë me nxjerr dokumentat. Jo, e në. E, më qaj. Quhet? Merri, që dil që të jashtë pak, bëni dy kruka. Hajt mësë më rrë qëtu. Çu vyna i sen, blena akullora, bë diçka. Hajt. Po shef, po shkoj ta laj kerrin, e? Hajt më rrë që të jepja dy kruka që të, hajt. Kamera, a ka rrejt ja ka e grua, nina? Ka të është të bjero, dil blena i sen edhe më sukses edhe, që ke kry. Hajt. Arë, mirë, o shef, thash me ti më shojë një dy herë me gjoker tokës, se pa lidhe kështu me dalë vallaj pa pastru. Hajt, dil jashtë, dil jashtë, u kry. Më falë qef, si u pengoj më hiq. Hajt. E, qështu, e, e, a po ma spjegon edhe njëherë qa ke kjo puna jote, për se, se, se murra vesh. Mu pështjell. Se murra vesh? Ha? Qe Luç jam? A e ke njet me m'nimu me qëto dokumente, a qysh? Edhe pse kjo nuk mund më qujtë ndihmë se unë po t'i thoj lek babika, po? Që e ki njet me mba si pytje, pse kështu, jo ashtu, po kështu, kallzon vakt, qona ti e si mos rri. O, se naj bre, po të shpot kuke. O shef, e ku maru javë në ne vallaj u mërdhina, shumë këto. Po, zoti. Hiç s'o problem. Na për që ta jem këtu. Ani pra? Me dokumenta, me krejt, të na i kry. Veç? Ta këmbruo do djallë sharit është i love Dragashit. Supero, vallaj, po ta lësh tu, a bon? E, veç tu, veç ti, hajt. Shima, si u pengoj më ku hiqe. Më më falë bre pak se ky djalë është pak i trëllaft. Po fort djalë i mirë, ha? I sinqert, i pa sherr. Qyre, kjo punë ty të kryet. Nuk o problem, këtu unë i marrë në dorë, edhe ti e merr vizën. A më jam që një 2 euro edhe po shkoj me autobus e kërë jo po gjoj të dhumë, vallaj. O, që do më maqina. Do me thonë, ju vet dikush, i kujt është lokali? Ju i thoni, i shefit. E kush është shefi? Ju i thoni, a valla na nuk dina kurgjë, na veç punëtori. A u kuptum? A? Do me thonë, po, qërem, ju kallzu drejt, nuk ju vet kurkush i kujt është lokali se njerëzve nuk po ju intereson atë që kanë shpi vet, e po ju intereson tash to i ku na është ky ven. Po, veç po kom qef me ja thonë qëto sene, se është dita e parë, a din që mos me pas mas nej probleme më thonë, jo valla s'na ke thonë, jo valla s'na ke kallzu. A është e qartë? Po. Ashtu pra vunda bazirgu. Hajde. Okej. Ah, që pyesën e juve. Hmm. Cila është me e shkapurdhit, ka komt, cila ka durt? Ma qka? Ma e shpurdhit, ma e gjallë ka komt, ma e gjallë ka durt. O zotni, hala vesh s'mu kanë qelë, hala kafe s'kom pi, ma kish ti me ardhë këto hala pas dritë. A ka mundësi me folë ma kadale? E para, unë jam tip energjik. Unë e qështu bi, qështu quna. Unë mas pari i thom njerit, mirë mëngjes, tani i hapi sytë edhe këshyri ku na i kum thënë. Që ka mirë. E dyta, me pas konë unë zotni, isha konë në këkër shpinës të shpia, labradorit u malpi gishtin e komës, po jo unë jam çu garsonierë me qera, Ha? Se unë jam argat i punës. Unë punoj. Okej, shef. E treta, nuk du më më thirë shef. Se nesër mas nesër vjen këtu dikush e thënë qyre kë pronari i lokalit, edhe apo tu më ju kallzu diçka. Unë këtu nuk jam pronar, unë jam këtu veç punëtor, argat, si ju. Edhe nuk po du me marrë vesh njerëz i ku na lokali, se jo nesër mas nesër, jo nepotizëm, jo korrupsion, jo la konflikt interesi, të kemi të qartë. Edhe nuk po du me ju kallzu as juve, i ku na është lokali, se llaf mas llafi, bjen fjala në vesh të huj. Vjen shteti krap edhe të na i mshel kejt dugaja këto ren. Po unë po du me ju vet juve. A? Cila është me e mirë ka kom, cila është ka dur. A kuptum? E pse po na pyt o shef? Pse bre po më thu shef, nonën ja qifsha dhe të kallzova. Qyre, cila është për kamariere, cila është për banakiere? Valla unë në banak se pritoj me ecë dhe fort pritoj me pas punë me palë. Kështu se te pja me ran e ti tremi myshteri. Ane, hajtë shumë mirë, ec krejna, dil, dil, dil. Okej. Banak është shumë, shumë thjesht. Veç vjen këtu, e ki aparatin e kafës, i ki këtu senet poshtë, që qa ka? Edhe unë po du mu kanë banakiere. Ah, shumë mirë. A të thirri nonën tem, të vjen këtu të shërben myshterit, e na rrinë ashtu bëna muhabet, knaqë. Ha? Mirë dhe okej, unë po bona pro kamariere, ama veç përkohësisht. E tash kallzon sa e kam pagesën. E, tash për atë sen duhet me prit pak. Të këshyrim ne qysh po bëhet pazari, tani masanej na del një farë lloj pasqyre financiare, masnej na muna me vendos sa edhe qysh. Veç po du me ju thonë që rroga nuk jetë e njëjtë, ajo shkon tu rrit. A kupton? Edhe ju nuk keni nevojë mu brengos, se Jamesi ma përpara e len veten keq, për që ju len ju. Qanë ma ju mu një njeri që thot Jamesi ka vjedh, Jamesi më ka mashtru, Jamesi më ka rrejt, po ja vjepi shpinë në Koretin. James, veç një sen ta kish parasysh, unë nuk kam ambicje me ime punu në kafe, këtë sen besoj e din. Mi po pse unë e kam a? Jo, jo, veç të kallzova, ti vetëm ke nalë, më ke lut, më ke garantu, më ke thonë, më ke bo be në kryt nanës, më ke thonë, hajde se unë të shti, i një këta të ambasadës, unë e një javë rri, punoj qëtu sa mos mu sill badjava, qatë minut që më del viza, unë ja theri për Luxemburg. Oj, loqka jam. Po Jamesi një herë fol, kur thom u kry, u kry, su kry, su kry. Edhe mu. Çka edhe ty? Të njëjtën ma ke thonë, për një javë del viza. Po çka folon të që tash? Kap mëre që nuk punoni në sen, hajde maje këto, fshini që shushini koqit, që dili, në që të karrika, edhe lëshone naj muzikë, çka kjo jena dol, në të pama, po kafe kena në një qifsha, hajde, iha. O, Nëntor Elshani, ku je ma Nëntor Elshani? Të kujti, vallaj. A, ki përparu. Jo, po, ki përparu Nëntor. Ki hec përpara, ki ka shku jeta qysh ki dash vetë mas miri. Ja, veç pa, ja. Po, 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 Nëntor, krejt ka shku fantazi, krejt na foki që kon. Je bo ambasadori Suharekës. Ja, dhe ja, pa, ja, o, mare, kur gjoj. Hej, o, Nëntor, a, a je unë? A ki hongër diçka? Jo, pak, jo. Kom hongër pak, po jo mu centi s'ta kom, hiq centi s'ta kom. Mirë dita, mos me të pengoja, ja. Tash mos je tu punu në isha në qato. Kesh pak tu punu në vetëbesim, po hajde, hajde, ulu. Çka muj me të nimu? Mirë dita. Që mirë dita, u kry kjo mirë dita njerë. Çka muj me të nimu, hoxhë? E para punës, unë jam Musa Zhabeli. Për ty jam zotni Musaja, ose zotni Zhabeli. Shka kjo punë, aq, miq, aq, miq. Pse jam kënë ardhë me ta marrë njënën me kërë në ditë dashme sa, e mu bo axha jyt una. Ti koke i anës tonë. Qysh? Po thom, ti koke Dukagjini, anës tonë. I kohe ti e për djorti? A, unë jam Nëntori. Nëntor Elshani suharekasi bindur. Mashallah, si mashallah, koke si drita. Po, po, mirë, jo, mirë. A, mërë djorë, në gonko. Vendi prej kohit vi unë, edhe vendi prej kohit vjen ti, nuk janë njësoj. Ja, ja, ja. Kjo si me thonë, Ferizaj, Vancouver. E kam marrë vesh. Po. Po s'ka gene se ti je djalë i ri, e të edhe gabojnë ka herë, po tu po, tu ngu, qështu mësojnë edhe vinë tu përmisu. Sha po të vy, sha muj me të nimu? Urdhno? Po thom sha muj me të nimu se një kerr punë i kom, e ti po. A je përgu tash o kjo punë? Po më thot shefi, Jamesi. O, Nëntor, po s'bon kështu o djalë, po më mërë se do me na lanë pa punë, do me na qi atë nanë. Se zhagi kisha ngre dhe në dalit Suharekës së plakin. Fol mër djalë. Zoti Zhavelli, si mund t'ju ndihmoj? A, kështu po. A, po, po, ngëm ko djalë i mirë. Unë erdha për mi bo një sigurim shëndetësor edhe me ma mush aplikacionin. Po. Kesh ka harroj, edhe i kom do fotografi të moçma, pa merr vesh, a, kur jom konë djalë i ri. Hiç s'o problem krejt nëntorit i kryn. Vallaj krejt i kry. Edhe po të t'i boj edhe krejt, gjithçka në rregull me aplikacion. Sa po e mbon ato? A i ki për vizë, a i ki për afishe? Qysh tha? Ngo, ngo. A i ki për vizë, a i ki për banderë? Tu ta thap zoti gojën, çfarë bandere më? I kom për vizë më se du me dal jashtë. A po, a? Au, ani, ani. Që kesh pak edhe po t'i boj fotot krejt. Ma, më mirë boll jam. Ja, ja, kesh pak, kesh. Ej, mos më sheh syze s'baj foto hiç. Më more vesh. Hajde, super, hajde dhe një super. Ku ki me shku? Në Tour de France. Jo, e nonë një qipja. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe je gëzune, se mi shti në epët. Më fal, në sa ja nisin këta me punu? Këta dhe t'ja nisin këta më shrapë tam se edhe emnin vesh qysh e kije. S'po të kuptoj. Po më kupton të vesh pak. Mm. Hece, hece në shtë. U mjera unë si bona hala. Mirë, më Këto s'ki qka kupton, njeri sen s'merr vesh këto. A ta qes një kafe? Oj, zoj. Oh, ani zoj, ta hon shakojën, ha? Nuk po du me të pengu, merru ti me punët e tua se kom problem, pres unë. Me më pengu? Psa ke të fshi këtë bibliotekën kombëtare, a e? Së pa ta qes një kafe? Jo, jo, seriozisht, se veç për vizë jam tu prit, faleminderit. Një me, a i ke bo këto dokumentat gati? Pa i këtu që u lypshin në, në aplikacion i kom krejt, s'e di. Pasaportën, dy fotografi, ekstraktin e lindjes, ekstraktin e dekës, i bën të krejt që të fotokopje, e merr derën me vetë jashtë në se këta kanë merak me këqyr mos ki të bo me ngjia, se hire, një kil kompira, një kil porena sjetla, a i ki të në Deri te fotografitë krejt i kam ama këtu të fundit, seriozisht e kija. I lesh, po të s'po desha sa. Po këta sa dokumentacionin ta lypin, nuk ka çudë që ta lypin edhe hajmalin e jastekit. Hmm. Po dhe, mirë e ki. Hajde më një falë çfarë kafe e pin? Jo, jo, seriozisht nuk po moj, se veç kom me i dorëzu dokumentat edhe du na më kthy me njëherë në punë. Se tempo. Ec maj çfarë kafe e pin, kallzo pa çfarë pune. Po dhe zoj, o bre zoj, ndëgjom. Gati unë theve. Më fal, ndëgjom, unë punoj në zyren e arkitektave ma të njoftun. Po, bashkë me ta i kemi bo arkitekturat ma të mira nëpër botë, për rrogë s'po flas se e kom tepër të mirë, plus banesën e kom afër, super. Masi pas këto në këto që po të vynë me shku në Evropë, pra? Më kanë thirrë me një seminar në Berlin. Që ti Berlin? Mm. A je nxënë? Valla boll. Deri në 4 ora kryt s'un pe çoj për Jo, me po të vete a je fejun dhe kështu a je dhënë. Jo, jo. Gose, ma mirë me thonë këtyre që je dhënë. Sa një këta kujtojnë që ti po shkon te frajeri, jo të s'kthehesh mo. Po, unë s'kam frajer. Po mos u bo bre budall, ngo që të lirin e keqe. Po e kam ftesën unë. Që ftesën? O, le... Më e kam në një vëlla. Po, ai mirët me kësi përpunim të mishit. A pe di që ta mishin që e bim pe Belgjike? Po. Krejtë vëlla vjen të rahatën në së qëk. Del me të. E pe i kafe. Ai kur s'dihet adrenalina i një të ri, o vla gjaki, nashta pilqeni, që? E pa një foto. Ja u bjen këty në foton, tani këta sigurohen që ti kthehesh. Unë me po vetën që kom rahatu që të me flonin, vetit ma shumë si duhe. Kjo e mirë, po. Pun, po. Pore, po. E madhe, jo e madhe, s'është qaq veç, kofshën e mirë, po më doket që i rajë. Oj zoj. O, ta. O, po mirë, po folja kafën e ëmër se s'po. Jo, jo, jo. Se s'po muj me të ngrehë, më fal. Ha. Unë e kam dëshminë e punës që jam tu punu këtu edhe që ajo është e mjaftueshme që unë kthehna, kështu që s'ki nevojë. Pse bre pe ngrin kry qështu se thivi n'akull? Ec bre pije një kafe, ta qes fallin, knaqëm, krejt që ta që tu në ambasadë be bojnë kryet emin, toj që krejt e qëlloj. Hi, urdhno? Që të më një ekspres? Espresso i thonë. Një me. Pa që të më një qasot. Çfarë pe don të gjatë a të shkurt? Kanë. Kafen dhe? Sa më pak llafe më të. Ma qëtë kafen ma vjen, tani në dytën në vetë, çfarë pe don. A, okej. Okay. Çfarë pe don? Din frëngjisht? A jo, vetëm shqip. Qysh po foli une? Ti ja shumë kadole. Jo, gjuhën. Çfarë po foli? A, shqip? Çka po mos me kuptu këtë? Ku më në këto? I kish më. E kujt është kjo kafe? E shefit. Urdhnoni, çfarë kafe pe don? E, tash folim. Veç më do mirë, hapi vesh mirë. Si të ulna unë këtu. Ti as mirëmëngjes, as kurgjë hiç nuk më thua. Din se më obligon me ta kthy. E llafi e nxjerr llafin mas ne, mu më kryet truni vogël pa pi kafe. Ti shkon menjëherë, ma bjen kafen ekspres, 70 ja qet një sheqer bile, e përzin, ja hek lugën, as tavën nuk më bjen e pi, tani në dytën, unë py çfarë. A, a, me ta pru tash kafen? Që t'ja kthy një 70 espresso. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për hajr, dhe pas një qelë kafen, a? Je, mo, për kafe, mos mirë dhe vesh për gjohë e lule. Um, një të madhe. Çfarë e pe don? Kumllës. Qysh kumllës? Një kafe të madhe, të lehtë, të nxehtë. S'po kuptoj ça ça s'po kuptoni. Sa ma shumë, sa ma shumë që zgat, ma vonë që e lule. Aha. Um, një kafe. A, a një dhe që, veç jom tu ja bo espresso në tjellë, besas. Fotot që marrë mi bo. A më pranojsh Facebook e Instagram? Nashta ki naj foto të mirë dhe s'dje me harxhu pare hiq, t'i marr fotot që aty. O, Koli, o, Koli. Fol, që fol. Ashtu, ashtu, ashtu. Shka? Ashtu, veç pak. Fol, që pak. Ti a e orë të mulla perova? O, shef, thash be t'ja, t'ja kursej një 5 euro se nashta s'ka pare hiq, e. Për me a, ti i në ty 5 euro për rrugës? Ti e lupa. More, pa dhe më më shit minus, more, ej. Kap, more, puna që duhet, thjell mu pak se kur ta fute di këtë rënë qafë dulës qes. Jo sa tjerë. Më falë se s'po më la shefi më t'i bo pa pare hiq. 10 euro të bo në krejt. Që zhdhe, po 5 po shkun të dera. Shko? Të dera po shkun 5 euro fotografimi. A si një dy veta? Jo, t'ja po më që jam vetë. Më falë se kej topin ma ki hup. Cilin top? Po thëmë barabarin ma ki hup krejt. Qu, qu, majmun, qu, del tha dhe të, hajt. O, shef, unë që tu po naftë, me dal jashtë, më dhina krejt. O, qu, dilem jashtë, po të hajt që e shkëblej dhe sakuzat e të. Ec. Një dita zonjush. Unë me buzëqesh pak. Ah, shef, shef. Ah, shef, ti mu po dush më qitë jashtë, që kësaj m'ja sill vetë. E, majmun, ec, të pak edhe. E di ciria? Që dilem jashtë, o majmun, jashtë dilem. Kush kujt e i thot? Amerikani Gjermanit, po dilem jashtë. E shqiptari, shef? O shqiptari, ta qif, no. Më falë. Jashtë. A i keni më mend në krye, a si keni? Ora 8:45 minuta. Qetëso, zotni. Çfarë qetësoni më? A di ku më ka shku tensioni? Në qiell ma keni çu tensionin. Unë me u prit 45 minuta juve. Çka është kjo punë ashtu? Zotni, qetëso se më duhet me ta thirrë sigurimin. Sigurimin? Thirre më, thirre po unë kom qef mi taku ata. Ibrahim. Uh, lule, hajde të. Nuk jena sigurim lule, mos na bo problem, hoj lule. Çka është më kjo punë kështu? Uh, zotni, Urdhno. a po kalon ka sporteli jam kënej? Hajde se kjo çika nuk është diçka mirë. Ju ka ndodhur diçka prom, një farë vërshimi, një farë ju ka marrë këtë shpinë, hek mu lule. Ju ka marrë shpinë në përmi tavolina kështë fletë të shpia vlla, kësane. Merre me diçka tonë, mm. lule. A bën dokumentat? Po, po, që, që, me po, që, që, po, no. Mm. E, kur muj me marrë vizën? Ka dalë se janë dhe procedura një herë që do të më kryjë. Procedurat më llorit. 45 minuta mi këni hublla. Qëllimi i vizitës për zonën Schengen? Në dëmë djali i mirë. Unë mu në korrik kom me shku në Tour de France, ciklizëm. E kam marrë vesh. Po s'ja mora vendin e parë Kosovës me apru, mu s'më së më thuj, po më të thërëm. A e ki për vete a për nipin? Për vete mërë çfarë nipi, shkajnë me këto pyetje ju për po dëshit me tranu mërë vlla. Në ko, a ki ni najherë për Musa biciklistin e Gjakovës? Ja. Ja, ja, po ku ki me ni mërë vlla, ku ki me ni ti? Po atje e ri. Ju, a di për kom nini? Nini për që ata që dolin në televizion, e sallanitën në binë aty, bërce, mërce, bërce, mërce, për që ta nini ju? Për njerëz të rëndësishëm ju nuk nini. Po s'kini faj ju, se s'ju ka mësu kërkush. Ju a di shka dini ju? Ju dini do loj kapuqash, kaquqash, me shku me rrëzu lisin, i ro lisit me kry. Po, po që, që do lojna i dini ju? Dini me shku me mytë kunatën me gurë, që li pi mytë i pari. Ka dini ju për Tour de France? Ha, ta kum pa qerë kur thash Tour de France. Si me ta nxjerrë shtekerin prej stujes. Mete. Tash e bëfsh ditën e mirë, e vi ma vonë për vizun. Po ka dalë se duhesh eh, sigurimin me pa. Po, të për sigurimin e kom të kushit. A ma bojsh një bambi? Porosite te kamarierja. Cila o kamarierja këtu? Ti a pe sheh që veç dy jena, normal që kjo. Më fal. A pi thush kësaj shoqes tonë ma bo një bambi? Zemër bonja një bambi. Që? Ose jo prit boma një... Një qka? Një bozë. A ki një bozë? Se o i mirë për gji. E, e limonadë? Mm -mm. Jo, a? A ki një hashaf? Jo. Jo, se hashafa o e mirë për vetëbesim. Super. Ngom, long dudit, a ki një? Jo. A ki një salep? Jo. Shampite? Jo. Boma një bambi që jaro. Banja një bambi. Si Koretini është i musht me vegjetacion. Ani qysh bëhet ka moji. Yyyy, gjelbrim krejt. Qysh moj zoj? S'po të kuptoj, krejt pasaportën e kom të musht me viza, s'di pse me ma refuzu. Ka njerë munohesh e munohesh e kur s'ta don, s'ta don hiç. O jo, nuk po të them me më qitë fall, se fall për fall më qiti ajo tjetra atje. A të thashë je e gzune që s'ki unë. Po ti po du me ma tregu arsyen zyrtare pse ma kini refuzu vizën mu. Ti ja the që pasaportën e kom të musht me viza. Po, thash. Edhe? Edhe, qka? Ku me ta qitë vizën? A kjo është arsyeja? Po. Po ke mujt moj me më tregu sot në mëngjes kur erdha, me më thonë, zoj nuk paske faqe t'lira në pasaport, edhe m'i more paret edhe më tha krejt në rregull jena. Vonë e kom pa. Po e ke pas moj numrin ke mujt me më thirrë? E kom lanë asgjo. Dreq ju hongtë me ambasade me mu bashkë që vi këtu. Po je gzune? Shpejtoj për Mevlanin, vllavit. Hiq mu moj qafe, Allah hige. Ah, Mevlan të dhisha na fakën, ha. U, hajde gjejmë se është si vera. Lura? Qiti se? Që shemi? Se? Lulja? Mirë, mirë, Lulja, që shë bëndë agentura? Mirë, po ecë, po ecë. Që e dënë? Kështu. Mm. Po ardhë te Zaki, qëtu, e thashë, thashë ta kishë mujtë me i kry punë. E, më tha, e, që çka? Tha që, si të më kryn punë, më shumë dorë me pi kafe. Me në thashë shumë i bashkë, edhe Hiq ma këtë ftyrë për këtu ujtë se ta nuk, po. E, e pra, nëse më shtemet, bo be, po hajtë. Po hec, po hec, hajde. Hajde tjetre. Që më nështë në ardhë këtu? Ja, jo, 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 që, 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 që. Hajde vash nga Dukagjini, a? Jo, pse? Po jo, ashtu e po ta përshtypjen disi më duk që jeni nga Dukagjini. Ë, dokumentat. Ti po ç'ke kafe, ha? Që më shë një rrugë, pa të një Ku, ku, shka? Po më e që vizë. Që pesh? Po, bel, ha bel. E, po lodhësh ti? Ja, bravo, lodhë, ja vetë. Kom një fan ngarkese psikologjike myti koma. Mos më pos, më shina më shilë të mrena, pa dill si pa cova. Ditën e mirë, po. Ditën e mirë? A mora? E, s'më i ku shkonin rrotë somës. Shefa, e dush ti topsi? Jo, për nëntor, se s'ki me pa rrugë, ti me qarros, po. Jo, është mëse, fik se fik bile o, më lëqi arot. Ama jo për gjevin. Që gjevin? Gjelatinin këto që e ka për mi, ama jo për mu. Jo, s'po të marrë vesh. Ngomshe, me dy dhomë të parë, ja hek që gjelatinin që e ka për mi, ma jo për mu, e këtë, këto për fundi, o, ishti për... Shka është Ne, për nëntor. Ta ham një sanë. Kë, kë fort jetë djali mirë. Pa po më duket mu je pak si si ashtë. Unë të zjash, shefa? Unë të zjasha? Jo, të zjash je ti, shef. Hmm. Tona ato pare kur një ravanini torës na bleve shtu, kur një çakoçip nuk na bleve shtu. A unë e vi këtu me paret mia, 50 euro bruto i marr, me bukë temën, edhe ves ty shka po pishesh apo hajshe. E, ma shef, ma shef. Edhe më të mirë e ki. Shumë mirë e ki, se njëri ka në peshe vetën, e po habitet krejt. A beton jo? Jo, se jam alergjik. Po që o gjelatini. Mm. Hani, hajde çu tash. Dil jashtë. Po është zoti shef, mos më qiti punës e. Mo mos më qiti se qafë më. Edhe shtëpisë kum kallzu që kom hin punë, kom bë pare, edhe i kum thonë, edhe letra i kum çu krejtve. Çu be letër? Çfarë letër? Letër dhe shef se ata s'kan biber. Vajt, a se kanë të pronë shtëpia? Jo, valla shef, s'ka. Pse ku, ku, ku e kanë? Ku ke flet? Që ashtu kom flet zyre. I kum bo dy karika bashkë dhe kom flet shtu. Shtu, a? Po, valla shef, dhe jam lu me letra të printerit. Krejt i kum kthy në vend, shef, krejt i kum kthy në vend, vallahi, veç njëna ish nryll pak, edhe shtina nër tepi me drejtu, dhe thash është dy person. Ku e ke qitë kryt? Në bryl. Apo? Po. Shef, ngo, ka ora the, ka orë një farmace. Edhe kum shti mrena, shef, se ftoft, e thash, e, o, o, shef, o, ka, e, Po matë, po ka matë. shku, ka shku me pezë, ka shku ajo, o, shef, ngo. More mos më jashtë. Ka shku, më e pas shku me drejta, ku ti gjone, e. Ah, më nuk mos është asnjë macë e madhe. Jo, jo, shef, jo. E, a ti pse ka shku? Se, ngo, shef, ngo, ti ku ka ora 5, me thash, ta ndroj brylin me macë. Edhe e mora macë, ata, ty dosh me ndru, ajo, veç ku ka nisë më bëj, fa, fa, ku ti ku qi rrok, shef, ngo, shef, ngo, Ane, apo qosh, dili jashtë, hajt, hec. Ku më shku? Po që merri qëto pare, ka për shko bleni kapuccino, porosit diçka për vetë edhe mu merr ma thyj një kapuccino me shkumë, e din ato çika aty të qesin çokoladë ma bën një dilli. Ato të mirë. E pse dillin o shef? Ç'e di? Se paret e mia. Unë bëj çka du, porositi nashta me desh me thon, vizatom në aty edhe deklaratën e pavarësisë. Çka du bëj? Po e dilim jashtë. Krejt, krejt, në rregull, o shef, është dilli, s'po kuptoj pse. Po ti djalosh, se dilli është simbol i jashtë iliro-pelask. Aj, shef, aj! Sa ti bre? Aj, shef, që nuk ka shku, të ka shku menja, e! Super, e, pasha, ty të shkon menja, shef, kër nuk i shkon kërkujt hiq. Pasha, zoti, super, e, ti je kapoki, shef. Ti je më i mirë i krejve, Allah, po, super, e, pasha, a qapi njerë? Ja, ja, merr. Pasha, zoti, qapi. Ja, merr me të pore, hajde dil shkët blejna se vetes atje, hajde. Për shka këto, shef? Po ti kisha të bre, që për shka, po shka dush me to, hajde. A u rroga avanca? Jo, be, po që je punëtor i mirë, hajt. Jo, be, mos ja qi unë. Jo, jo, hec, hec. Vidi jashtë, hajde. E kshe pa qapë një herë. Ja bre, çfarë Pash zotin Po bre se unë. Hajde pash zotin qapë. Unë Ik ose. O ti, unë në nonën tem se qafë, që ashtu jam i ftohtë, mos më prek. Si më qafë, kesh me nonë ti, ja? Se ti o flana? Jo, jo, këtu jo. Po që kushoj së arek, na ja. Shumë më rëzë, dilëm jashtë, alo je këtu, hec Ja ta dil. futi dorën. Ai pe ta futi dorën. Shumë rëzë, Pash zotin që jam ta Mos o O, shit, ta Mos o prek, be, mos o prek, po që po na shet dikush të ma pu dorën, jo burri. Po, mo, çfarë, çfarë, Mos o prek. Ai, super, wow. Po bre se mua po na shet dikush, hec, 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 na kon stres. Hajt tash. Ma, ma, ma shumë, ma pak ma në Po, he bre, po, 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 joli, po, mos o prek, mos o prek, be, çfarë po dilëm jashtë. Ai ja ta kloj komën e Zagrebit komplet deri në fund. Hajt. Ue! Deri fort, deri fort. Kapuçino me dilli u kry që e shkova. Se mu s'ma ka dasht kurrë me femna, a din? Po mos u bo be budall, po ti jetu e pa vetën. Mm. Pej duke, po s'mo konë kemali. Pej zonit, o, bil, bil i mushtishit. Kështu pej zotnije, si kryeministër. Pse ti po meno që s'ligën femnat mas ti? Jo, a din se... Se tash për qeli pak si shumë. Jes, yes, so gojle se tek jem vetë në lokal. Po, me gjitha të njëri duhet me pas një farë distancë në punë, leri. Aha. Po, me ty nina pak, ka din pak ma shlirë. Po, po, ma krejtë më thojnë që shto. E, po, a di qysh, problemin e ka më në liri, Pa. që jem konë vllau mas katër motra, O, me djallë hasrej. mashallah. E, jem mësu gjithë me respektu femna. Që ashtu në shpe, unë kam mësu e sane, e tash nuk muj diqysh s'kitë si motra i shoh femnat. A din këtë këqyre mi bo, a din i bëj shoqe, tani hina një farë friend zone, a be kupton? E shumë vështirë e kom ja gjujt diqysh Step. Po, ja, din. Po, kallzon Ja. diçka drejt, ama drejt, po më kallzu se liria është 10 vjet për para. Çka? A mu po më gahet, a pa të pilqe lulja. Qysh po menon? Pa kështa e kom venerua se kur pi folti, që s'pi folti si më hamël, si më. Ja, ja, Kush ja, ja? Lulja është kolege shumë e mirë, është punëtore shumë e madhe. Edhe unë e ty, be. E, unë e respektoj, po si motër, a din, tjetër aty kur gjë heq nuk. Ja, ja, nuk të të kem diçka se unë e kom veneru kur pja zgat letrat, a e letër mo. Po të qysh si ma me lazëm, si ma me... Ja, e, shkova unë e liri, se për me janë Nga. një orë. Nga se në shtatë nala pej punëve, po të ngoshtoj. Çka? Edhe që ke liri janë t'ja huqët. Që ke filxhani s'ja huqë. Të me filxhan. Që që ky jo, të që e kom dorë. A do ta qef pollin? Ja, liri, po heci unë se për një me u vënova. Hec mëre ta qef, a pa do ta qef pollin ajo, mu po m'lusin. A në veç poshtë zotin që s'fula. Kush? Krejt llafet liria vërë me veti. Nëse një herë se kom njet mu nis para ne, po kur shkoj. Hajde. A pa do më të Po, s'besoj be liri, seriozisht nuk besoj në kësi sane, po të kallzoj drejt. Edhe marrë është për neve dyve që po këshyre. Që more, reni dektelin atje pe kom more, hes të kallzoj. Ha, ha. Tek paska diçka për jetës private. Çka? Që këqër, që, që, që. Po thot këtu që një femën që po të rrinë gatë, Po, o ka të këqyr me një sy tjetër. çfarë syni? Të kaft. Po lebe mos ja që në liri. Ai syni kaltër në kafe s'del, ai kaf del. Kush? Ha, del që që ditësh. Mm. Që, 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 që. E tash po thot, Po, një femën që po të vje këni, ka ona e djatë. Po thot që keni me pas një lidhje të gatë bashkë, Po. që këqyre këtu. Edhe një udhë që s'po u kry ka kor. Mm. Po njëherë për janë njësë që si koleg, tani po vjetu të rash muhabeti, të të rash, të ardhë si lakumat, që këqyre, këqyre kë i keni këtu bashkë. Ani, ani heca unë liri se më duhet për një me Jo, më jo, shku se u vënu. jo, jo, ti me hec, jo pa e qitë dëshirë, që të mërë të... E qesu në për ty. Ej, o Ibro, ec mërë se këtu po del që kemi pas 5 djel. O, qysh janë herë. Këti do të mi thonë direkt se qështu me rotla, ai s'po merr ke vesh. Allah i leti që ko këqyri do punë tua, që të hajtë. Jo veç thash të kallzoj se që shesha njeri prej distancës, ai që është i ngullt nuk mundet me pa. E, kështu prej distance, A je tu e pa ti që i ki dy gisht pluhun kësajde? Jo. Ani hajt çiko distancohu pak e nashta pe sheh. Nuk po të kuptoj. Zoj, qyre, unë kom lind në Oslo. Mm -hmm. Prindi kam shqiptar edhe i martu herën e kalume. Ma patën gjetë prindi një çikë të Kosovës, ama bash e shtrellë që t'ish. Edhe? Edhe mu, qashtu në fillim më pëlqeje. Edhe? Edhe, tani erdha në Norvegji, bënë darsë të madha, di çfarë darsme të madha, kështu me këngëtare, me krejt hallakatëm krejt edhe, tani unë u çuva ja kryta me dokumenta, me letra edhe qështu krejt i krym punë. Edhe? Edhe tani, a din, vendosëm me ardhë këtu në Kosovë edhe kur erdhëm këtu në Kosovë, a din, për mu ishte hera e parë, se më që kisha një për Kosovën, edhe tha, zemër tha, shkojmë te të mitë, a din, masi unë s'kam familje, thash, okej, zemër, hajde po shkojnë edhe shkum tani te të sajt edhe që aty për herë parë pash familjen e sajna. Edhe? Valla, dolëm vllazën e saj, mirë bollëm kapën në mështenë mrena. Tani që atë u qu Shqiponja mi kapi me pasaport, me dokumenta, me letra, me kiqa po ata mi kapi mi shtini aty, dhe, aja që është, a di që i kallë, dru, a, në koftar, në koftar, mi kalli mi zhduki krejt dokumentet. Edhe? Edhe nuk e pash grun teme. Mm. Edhe tani, më kanë marrë vllaznija e saj, më kanë çu në Rugovë. E sone, a din që si më ka ma herët në Kosovë për herë parë, pash Rugovën, a din më është farë veni mirë ish, ish me bjeshke, me pisha të mëdha, të mëdha, ke gjithë shka kish pas, a din kitë mirë ish kanë. Edhe, më kanë majtë që aty, 3 ditë e 4 net pa hongër edhe pa pi. Më falë, a mos ki diçka me pi? Vazhdo. Shprehu. Edhe ma bëjshin, harro motrën tonë, harro motrën tonë, harro motrën tonë. Edhe unë që aty mora vesh që aja ish kthy për Norvegji ne. Mhm. Mirë, zotni, po ky rast yt çka ka të bëjë me ambasadë? Pse nuk po shkon me lajmëru këtë rast në polici? Po, po, në polici me guxoft. Nuk guxoj se i kish dy vllazën që po punojshin në polici. Bile, mm -hmm. bile njoni prej tyne thanë që është epror. Edhe ma kanë bo veç miraka policia të shtu. Të shtugin. Mm. E pse nuk po shkon në ambasadë norvegjeze? Ha, po më fryn fllad, s'guxoj. se i kish si daj njerëzit përpara, aty veç po rrishin po përcjellshin kush po qarkullon, çka po bëhet, tek po bëhet. Bile, bile e kish edhe një vlla që e kish një trafik, po shitke cigare, a din? Mm -hmm. Veç me prit momentin me lajmëru çka po ndodh. Mm. Um, vazhdo. E që kesh të thonë, unë jam çu natën, mm -hmm. ata janë konë gjumë, mm -hmm. edhe ka dalë dalë kom ra vetë deri në Pejë, kur jam ra në Pejë, i kom dalë një kerr përpara, e kom bo nalo, edhe më ka marrë qaj kerr më ka pru deri në Prishtinë. Mm -hmm. E pse nuk po e lajmëron familjen tonë për këtë rast? Cilën familje? Po, s'kam familje këtu. Jo këtu, në Norvegji. Po, atje kam veç nonën plaka, e. Aha. Po, pse nuk po e thirr nonën tane, pra, mi, mi tregu asaj rastin, edhe ajo me lajmëru këtë rastin të në polici në Norvegji. Po, kum provu, besëm po? që kum provu. Uh -huh. Po zero shku Shqiponja, atje ja ka ndru numrin e telefonit, kontakt nuk po muj me bi, me ro me to, hiq, hiq. E, kjo Shqiponja, ku është për momentin, a është Norvegjia, ku është? Po, me siguri është në Norvegji, po nuk e di saktë se ma ka bo bllok në Facebook, a din? Uh -huh. Edhe veç një foto të profilit ja kom pa, a din, me vello sa bukur e doke. Garant u martu e me naj norvegjez tash. Aha, mhm, mhm, mhm. Nuk po të kuptoj unë zotni, pse ke ardhë këtu? Po, ja, unë, që të budu me nga më qyre. Me mendje e kom nxjerr një pasaportë Kosovës tash. Shë. Veç një vizë, po më vyn kurgjë ma shumë, a din një vizë, Schengen, shkoj unë atje në Norvegji, vetë i kryj punët e mia. Ku i ki dokumenta tjera? Cila dokumenta? Ftesën, për shembull. Pi kujt? Pse s'pi thu Shqiponjës me ta çu një ftesë? Allah i leki, seriozisht. Po ti s'ka ke ka të më hiq, unë të ishtë tash të të folë që më ka bo Shqiponja ti pi Shqiponjës, po që fut kot? Unë pja futi kot, a? Po po ja fut kot pi Shqiponjës. Aha, okej. Zotni, ty duhet certifikata e bashkësisë familjare, ATK-ja, gjendja e bankës, për 6 muj, certifikata e martesës, trusti, ekstraktin e lindjes norvegjez, origjinal, Kopje e pasaportës norvegjeze të vërtetume te noteri, faktura e rrymës jo ma e vjetër se 6 muj, aplikacionin, dy foto dhe del në ato foto mirë, kuponin fiskal të këngëtarit që ju ka knu n'darsëm. I mbledh krejt qëto dokumenta dhe vjen te na. Faleminderit. A bom pasaportën? A po. Mutin mangsh. Po po ti personalisht mutin mangsh, kur ditë bardhë mos pa ftes që pune, në gjaku lofsh. Tjetri? Work and travel. Work and travel. Work and travel. Po. Jeti, vojzë, nuk e di ku o ky vend ti. Ai. Palma, um, se edhe në këtë sistemin tonë këtu, që neve nuk po na qet që ky shtet e ka pranu Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran. Make your computer easier to use. Windows will read and scan this list automatically. Nuk, nuk e kam, nuk e kam kuptar njeri. Unë jam ka du me shku me work and travel në Amerikë. Yeah. Work and travel i bjen me shku me udhtu edhe me punu. Po po m'doket që te s'pe di çka është koncepti i work and travel. Jo, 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 vojzë. Na i dim të sena, na po nda gëtur, qëtë punë kena, po pak problem ky theksi jot që shpethu diqysh si që ta se, po kallzom ti mu prej fillimit, çka mujën e ty me të nimu? Krejt s'pjegoma. Qysh thash, unë jam studente e vitit të tretë. Shumë mirë, po. Edhe që të verë, jam ka du me shku në Amerikë, me punu, me udhtu, mu knaq, mi bo do pare, okej? Po, dëgja njëre, unë e kam, unë e shoqet e mija ma kanë organizu mu aranjmanin, veç deshta me kqyr çfarë oferta shkena. Po, shumë mirë, të më thonë aranjmanin, e, e keni ne këtu në agjencionin Bond, agenturi kemi, do më thonë, krym shërbime të ndryshme, e, ky punëtori që është tu, nuk është që tashe, unë këtu veç shefi. A duhet me prit gjatë? Vojzë, po na të gjithë presim, voj vojzë. Se cili pret diçka. E ti ki njerëz që presin mu feju e mu martu me vjetë. Ki njerëz që i presin të korrunat. Bile, bile ki edhe njerëz që presin këtë se koti. Po, po të them një sen. Na, krejt, një gjo e kemi të përbashkët. Se të gjithë e presim liberalizimin. Po, po, Te a je psikologa, filozofa, se kështu edhe filozof po dokesh. Shkolla e jetës. Vojzë, shkolla e jetës. Po shirë. Me vetëm të diçka. Me këtë farë programin Work and Travel. Sa me i fitue ju atje? Tash varet njëre, atje në Amerikë, nëse kushton për shembull ora 15 dollar, edhe ta zomë ti punon 10 orë në ditë, hajde, qështu. Po, tash më varet njëri edhe çfarë punë kryn atje. Po. Veç kur gjo kur gjo, kush ka shku krejt i kanë fitu 2500 deri në 3000 euro. Ti 3000 euro. Qy, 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 qy. E sa me i harxhu ju kështu? Me bileta me krejt. Po. 2000 euro, pak a shumë. Mi shumë mirë, vallë mirë, dhe më thonë, 3000 minus 3000, qa më të me ty po t'jesin këtu 1000 dollar. Pak a shumë. Hmm? Kur t'i kthejmë na këtu në euro, qa më mirë, po t'jesin 800 euro. E, pak a shumë. Sa me nejtë atje? Kejt verën. Kejt verën? Kejt verën. E, vojzë, vojzë. Më të vetë diçka. Nota, çfarë e ki? Walla, notat, so-so. Që në shqipe vjen? Comme ci comme ça. Që në shqipe vjen? Mirë vjen. Ha? Të më dhe që si kije? Po jo, be çfarë be. Po me të vetën e ty diçka, zotri bën të agentura. Hajde. Çfarë lidhje kanë notat e mia në fucking shkollë me arsyen pse unë kam ardhur fucking këtu. Qysh s'ka lidhje? Jo, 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 të lutem, ka lidhje dhe të madhe. Jo. Sa është ka thënë që ka lidhje? Po, po, po. Jo, qysh s'ka lidhje? Se kur ta futi unë e ty kabëll, qeka jo! Oh my God. Vete, please. Oh my God. Me shku atje në Amerikë, Mu ta rahen atje për 800 euro, 4 muj n'pik t'zhegut, a je normal. Chill, oh my god, s'po muj me besu. Qysh s'po mun me besu, jo po beson edhe mirë se se, se po ta futi vulën lul ballit, bën në agenturë, shajt alo. Ej. A je more ti normal, po njeri fara me dalë me shit në Korçë, nxjerr ato pare, e le mu atje 4 muj të verën, ti në vete si je more. A, po, a? A, faleminderit shumë, se s'e pasna ditë, unë. Ditën e mirë, zotni, edhe ta dish që për qëtë sjelljen tone, pak tap, unë e kam e bo ankesë, okej? Ankesë, e jo mu anku, po mu tranu krejt, po të që kënë veti bre, vega është ramë. Crazy. Po, mu desht pak be mu bo agresiv se, o, o tuta po deri atje po full, e ka zënë njerëz e thujnë tani bënda agentura s'ka shërbime për këtë farë work and travel dhe sene, na del zoni zi as që jetë në botë mot. E, ma mirë me dali tren, se sa pa integritet. Qërë s'po Nona e shtitrimit është vjehrra e nonës tem. Shka janë të dyja mes veti? Mm. Vlla e motër. Hajt, jo, hajt. Um, dashnor. Kërkahicje, katastrofje. Ti a e dish? As që kesh të ju ngu bile. A një ngoj qëto. Shka o një sen i lidh rrinë i zgjidh ikin. Shka o? Sti. Pumat janë. Ngoje shto, ngoje. Shka o një sen e gjun, e gjun gur, zvritet e shtin ujë s'mytet. Shka o? Tu ftof kafja. Jo, tu ftof kafja po letrat. E ki pa letrën? Kapuçino tu ftof, a the që e ki për Jamesin? Shka o ma kjo kapuçino si çizme ushtris? Pa pa pa, të rrec. Vetë e lem mu ftof, tu kallzu ka shëlashe. Ku o dilli këtu? Op, ku o dilli këtu? Po çfarë dilli ma ky si bjota pulës? Ka ma bo ma një tjetër, bo një super, një bo ma të një, një hec. Nga të djallë. Se mu Unë jam rritë rrugëve të Evropës e më ka përdo jeta, bim anej, bim knej, sa anej, sa knej. Ama gjithë jam dalë pa vizë. Ma letë dalë në Europë pa vizë, se sa me vizë. Kurr një jetë punu nuk kam. Po më nej kështu, punë të aman, kështu punë me letra. Që tash e mime një call center gjermanve, me shit fshisa. Ma rrens, dallavergji. Folerat, për me lëshu gjine, kujt dorën që kë frikia si jep. Pas një dit, pas një dit sa kum punu në firmë, krejt punëtorët me mledhë bashkë, për një muj s'kan punu ma shumë se unë. Për qëta, të më thirrë shefin zyre, që fuqkë. Tha, Ferke, ty të kena angazhu me shku në Hanover me fol me përfaqësinë. E jam marrë si njeri, e kom nxjerr pasaportën në emnin tem, original, e marrë të jo me marrë vizën. E, më kam tash të mu. E kam unë një djalë të motrës, është i vogël kështu. Po fëmi ma të pedat, fëmi ma mizever, fëmi ma të shpërdhit, hiç s'e gjen, na. Ke ndje me nejt pak të na, e ma kish marrë telefonin. Po se ku pi gjen, se çka po bën, se ku po hin. Në ato far aplikacione, në ato sene, unë nuk e di, veç e di që mi kish fshi me SMS-a, me aplikacione, me këtë që ka posë edhe pinin ma kish ndru. Qa o lidhje kjo me vizë? Po, e që ato që mi kallëzu edhe ma herët, po thu që kanë lidhje me viza, po zotni, mu më duhen letrat, letra, letra, ATK-në për shembull se ki heq, certifikatën e lindjes se ki heq, ftesën, ku e ki ftesën? U më duhen fotografi të shputës me me dhon gisht aty leti këto pallavra, zotnia jem. Nga ti harran që po tham. Hmm. A ja keni zonin Aleksandrit Maqekis? Unë jam qaj. Dej ti m'shelsh sytë, e dej ti qelsh apet, pas të kapi. Të ngrehi pe qëti gjami, pa thy gjamin hiq. Po kom mendu me bo njeri, e me apliku mënyrë të rregullt e qysh duhet. Se sa për maleve. Nesër në Hanover tu pi kafe më gjon. A din ti që ketë fërkia fërke me ka kufit? Hapi vesht mirë edhe nga se po thotë që ky Ferki Aleksandri ma. Kqyre po ki pasaportën. Krejt të dokumenta që them i nxjerr. Shkon vet prej As e tek ternan në F. Nxjerr ti. E nesër, bani, e bani, bani, nuk ke viza në pasaport kur të vijën e këto. Ti pas i bjen që i dikon ka Azije, a farë Mongolie, se pas atje së nëgjoj. A u murën vesh? Lule, a mund është më marrë më drejt me këtë rast se e kom një farë termini te dermatologu, më të ndolisha. Më falë, po unë e kryva. Lule, Në rregull. Zëdin që... Ju lutna, vazhdoni. Jo, vazhdo, ti kënej vazhdo. Po, në? Alo, ku je James ma i miri vlla? Go, Xhemajl, kurrë n'jetë, ma n'zor nuk jom konë. Një pasaport ku e ki e ku s'e ki, më ma gjetë se Ibrahimi shkoj poshtë. E, mëre Ibra, që t'ja ke bo, ti si ke puna Hasan Karcelit. U konë një farë mbreti, edhe pe nxen një karcel e pe mon grusht. Ha? Edhe pi thot, Hasanit dhe Hasan, mush me ja qëllu që ja kom qëtë n'grusht, po ta fali jetën. Që jo, më duhet me ta prej kryet. Edhe Hasani s'din ça me bo, thot, e mëre karcel që fort në ngusht jemi. Edhe mbreti, ja fal jetën. e mëre, Ibro, mëre, Ibro. Xhemajl, Xhemajl, nuk kem kohë për mesele vlla jem. Veç pak që don më m'pa gjallë, mi kryn qëto dokumenta Xhemajl. Pashaportën ta bi në agentur. Lulja ta bjen se unë s'kom me shku deri në baj dikon. Hajt, po shkon ki Xhemajl që vjen që të në vecet grave. Hajt. Eh. Këtu ndalohet pirja e cigares. Mirëdita. Deshta me ju pyt, a muni me m'ndihmu mi nxjerr do dokumenta për vizë për Çeki? Hajde pare shef, po dush m'ja thera, a? A, mirë e kisës për i e ti që O, trollq, o, trollq, koncentrohu mirë, se nuk i ki punët mirë. Koncentrohu mirë se e ka me hanë shpirtin. A mu po më thua? Shmëre, po kuna, kuna jem tu folë në këtu. Me ty jem tu folë. Nga mirë. U kry, shef. He, jo nuk u kry, shef, se kur s'po kry, se gjithë po më thu u kry, kur s'po bon mirë. A e din ti çka problemi? Unë nuk po du me ta bo rrafsh të të marrë në qafë. Je tu mi prish punt me klienta. A po kupton? Apo? Po. Shumë mirë, shumë mirë. Nënta, a po kupton? Problemi i parë është. Çdo mushteri që po vjen këtu, ti je tu ja sill. Krejt femna tu ja sill. Edhe ti o shef je tu ja sill. Unë jam shef, more këtu, unë e bëj çka du, more po çka je tu fol. Nëntor, këshyre mirë. Kur të vjen myshteria këtu, dush m'ja bo hyzmetin. Edhe, nëntor, myshteria jon kanë ikin. A pe kupton? Ata nuk po vinë këtu, po shkojnë tjetër kun. Po le shkojnë ku dojnë o shef. Problemi tyne o. Kërku ma mirë se qëtu s'kanë me gjetë. Kom thonë. Oh, oh, hajde Nëntor. Jo, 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 jo. Ja, qetësof. Qetësof, James, qetësof. Nëntor, nuk është problemi tyne, është problemi joni. Nëntor, se ata ku nuk vinë këtu, nuk ka, ku s'ka myshteri, s'ka, s'ka çka s'ka. S'ka njerëzillak. Pse njerëzillak? Po shef, a më ki thonë ti vetë puna të bon njeri. Jo, Nëntor. Jo, jo, Nëntor. Ku nuk ka njerëz, nuk ka myshteri, nuk ka as pare. Kur s'ka pare? Çka s'ka? S'ka punë. E po shumë mirë, nuk ka punë. E kur nuk ka punë, çka bëhet? Bëhet krizë, shef. Po? A i po auto e Greqia për krizës. As nuk po ka punë, as nuk po ka malli ku me qu Greqia, papunësi e madhe krejt gjithka, s'po ka... Qetësi! Nalu! Nalu se më hongri! Nëntor, ngo mirë. Je shumë ngat me qitë pej pune. Ha? Ma ke tensionin 500. Do mu tranu dhe me lujt meq. A di ti Nëntor, që më bo ti mos më përmisue. Unë e ty kom të marrë me të qitë pej pune dhe ti ke mu kthy aty në Suharek edhe me ja nis me, me grry bunar me, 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 me grushta, te sa del nafta. Se unë nuk jam tranu këtu. Unë, ty shpo më në të shpo na vin pare këtu? Te më në shik fore po na ndihma? Po më në që unë e kum gjetë një qyp me lira në mexha? O, Nëntor, koncentrohu mirë vllavi jem, o, biri jem, se pasha zotin, që kjo është e fundit, tani kem mu kop, për os uj, më thonë, ha, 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 shef, më zem qëtë pej pune, ko më të ngre zhak, den koretin. U kry, shef. A u kry, a? U kry. Ja nuk u kry hiq, vetë sa e kemi fillu. Koncentrohu tash ngo mirë, se pe bojna një ushtrim, qysh me u sill me klienta. A je gati? Gati, shef. Gati pra? Mirëdita. Unë jam Amanda, shkurt më throsin Manda. Kam ardhë me apliku për vizë për Sloveni. Mirëdita Anda, qa duhet prej dokumentave? Qashtu, qashtu Nëntor, shumë mirë. Hajde. Duhen gjitha dokumentat që kryn punë për mu. Që e të këshyrë? Dokumentat shef, që ku ishtine? Shumë mirë. Bravo. Hi. Urdhno? Qa bon, darling? A bon dokumentat? Po, po. Faleminderit. Love me tender, love me sweet, never let you go. A mundesh me e nalë zanin pak? Faleminderit. Artista? Yeah, baby. Për ku kështu? Hollywood. Hollywood? Yep. Shumë mirë. A punon diçka? Për momentin punoj banakier. Banakier? Për momentin, po. A s'po mundesh mi rras hun këto serialet tona? Jo, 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 ato janë easy peasy për mu. Unë jam aktor i kalibrit film, teatr. Profesori më ka thonë që unë jam shumë i, shumë i madh për këtë vend. Këtë vend është shumë i vogël për mu. Shumë mirë. Ku punon, the, më fal? Të tregova. Për momentin punoj në një lokal në Banak, në Shang. Në Banak, okej. Okay. Kontratë punës, a ki? Uh, që aty i ki një dy, mm -hmm. janë shfaqje private. Po. E njënën a ka zgjat një një vjet e diçka, një vjet e pak. Uh -huh. Jem knaq në to. Shumë mirë kem kalu, e kem dhonë një herë. Një herë e kem dhonë në në Kala të Vushtrrisë, mm -hmm. po, edhe tjetra është forum teatri në shesh. Oh, shumë mirë. Ftesë? A ki ftesë? Po. Po. Po, e kam një shok atje, që o ka mundohet me dhesë që shtu nëpër audicione, e më ka thirra, më ka thonë hajde, shkojna provojna bashk, dhezim bashk, plus e ka një coach, më ka thonë që muj me shfrytzu deri sa gjej pak punë, provojna bashk, we're together, lots of opportunities, it's America, you know. Po, shumë mirë. Um, kështu, Trustin? Urdhno? Trustin. Trustin? Po. Hajgare i ka bo me mua. Jo. What? Come on. You don't trust me. Në xheldin e bankës? Qaty e ki? Kjo? Po. Kjo s'është gjendje e bankës. Po, po, që kjo është gjendja e bankës? Po ti dje pas ke çelë këtë gjendje të bankës. Ë, pa një a thonë ai sena? Ma herë së më ka vytë kur gjo, thash, hajt pa qeli. E me çka, po menon me jetu ti kur shkojsh në Amerikë? I've got talent, baby. Talent? Yep. Çfarë talenti? Mund me konë pak ma konkret? Ngom zemër. Ngom se atje është vend i madh, shumë i madh. Edhe atje veç më donë shesh, edhe mu vesh si De Niro. Mm -hmm. Edhe që bon. Are you talking to me? Are you talking to me? Edhe që shtu bën pare. Dhez. Dhez. Mos të foli ma me bo mu vesh si Elvis Presley, a... Bën pare knaqesh. Po, krejt esenca njeri që ka është, është se veç po dua që me shku njëherë, edhe me m'pa një producent, edhe bam, dhezi njeri, që shtu shkon puna. Atje nuk është si në Kosovë me shku m'ja ble regjisorit 100 hamburgera, me të marrë me një fucking movie. Ata vojnë një monolog. Monolog? Po. Uh, tjetër e, miri. Um, ky shoku që e përmende, mm. që sa vjet jeton në Amerikë? Që një 5 vjet. Që 5 vjet. Mm. Edhe, a punon diçka? Po, me reklama. I ka ba një dy reklama tash. Reklama? Po. E, ti po menon që dhesi të shkojsh atje? I believe in America. Okej. Hmm. Neve na duhet edhe gjendja e bashkësisë familjare. Pse po të vyn? Jo, mu nuk po më vyn, të vyn ty. Mu nuk më vyn hiç. Um, ty të vyn se ti duhesh me na dëshmu neve që kthehesh këtu. Më fal, më fal. Kush po të thotë që kam mu kthy unë? Po ti në aplikacion e paske mush që je tu apliku për vizë turistike. Ë, nuk është për emigracion, ato janë procedura tjera. Ti po menon që unë kam kohë me mush aplikacione? Pse a s'ki kohë? Kush ta ka mush këtë aplikacion? Jo, njeri, jo, jo, këtë aplikacion ma ka mush një loçkë e regjisë film. Një loçkë e regjisë filmit? Oh, super. Unë pra, personalisht, po ta refuzoj këtë vizë. E mush një aplikacion ti vetë, për herën tjetër edhe vjen aplikon këtu. Okej? Mm. Ë, a ki oborr? Of course. Shumë mirë. Super. Ngo. Hin lahësh, edhe del rrin në oborr pak, shkel në tokë pak, ti shumë pas ke nevojë me shkel në tokë. Okej? T'vyn, maj men, që do në ta shkruj. Mandej masi të krysh qëtë procedurë, del, han bukë dikun, rruhesh mirë, qethesh, edhe provon herë këtu a munësh me dhezë. E që jo, unë të njoftoj ty të hanën me një shok temin në shti Podujevës, ai bën shfaqje, kështu, edhe në që munësh me dujtë. Okej? Me kësi vetëbesime ti nuk dhezë kërkun. Ngam njeri se ju krejt shtashti jeni bo Shoqni dekurajuse. Ju edhe yjeve ma të mëdhaja nuk jau keni ditë tripin deri sa janë bo të famshëm. Veç ngom çka po të thom unë. Një ditë kur të bona i famshëm, kur të iki atje jashtë, ke me thonë fuck! Kuj s'ja kam dhonë vizën? Besom se qështu ke me thonë. Po të besoj. Ko me thonë. Um, a pe kqyr qët sen? Qe dokumentat? Edhe uh, në shopping mall, po lypshin kësi aktorë që veshin maskota, të Mickey Mouse-it. Nëse ki qef munësh me shku. Cila ke ti? Kjo masazherja me profesion. Mirë shumë, çka muj me të nimu? Ju marrë mi rregullu dokumentat për aplikim të vizës? Ani super, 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 mirë shumë, bravo. A i ki krejt dokumentat? Jo, vlla, s'kom kurgjo që ata thash vi t'i rregulloj këto krejt. S'o problem, krejt na t'i kryna. Bond agentur, fotokopje, autolarje, komplet dokumentat i bon gati. Na veç masazh nuk bojna kështu, masazhin e bojsh vetë. Ama pasaportën. Urdhno. Onda? A, t'ka çu shefi me provoku, a? Urdhno. A një, apo sillna mirë? A? S'po të kuptoj. T'ka çu shefi me më kontrollu, apo punoj mirë, apo sillna mirë me klienta. E kom shefin kreativ. Zotnia i kryni ju qëto shërbime, a ju? Po, na i kryna i... Onda, fort loqki e, a? Fort shpirt je, a, loj, be. A ko mundësi qatë pasaport? Jo, s'po ta jap pasaportën hiq, ngom be onda, po më vjen kryt be onda që s'di sa. Kryt po, ama bojsh veç pak një masazh. Ngom. Që që tu, po më them, jom kon gjithka jom kon. Nuk kanë mujt kërku onda hiq, a di çfarë? O, onda. Që bëti jashtë? Më falë ti, vojzë. Hajde. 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 Tjetri. Tjetri. Hajde, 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 hajde. Ka dale tash. A u lodh? Dokumentat. Të, o, po, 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 ka dale, o, zotni, ka dale, ka dale, se... Opa. A ki naj kopje ma të hekurasta, pa gjaka, këtë me gjak i paske. Po, po, ma Allah, dost jam se unë e punoj kasap edhe kesh të mush atë në tavolinë të mishit ku e punojsha. Vallo më nova mos mi pik, po qa, pa pas ka pik. Mhm, po e ku? Belgjik. Më na prua se mishi taze, a? Ja, tash për tash ke mish për nja dy vjetë në depo sot dush. Po jo, po du me shku në Zvicër, te një qike tezës me punu më lerë. Qysh tash a më lera kasap? Dy vjet, edhe më lerë dhe kasap. Po kom ni që në Zvicër po paguhet shumë puna më lerë. Tha shkoj po në pak, nashta edhe martona me qikën e tezës. Qysh martona me qikën e tezës? Po martu me qikë tezës, a? Hec prej stulit. Hec. Hec prej stulit, pastrave. Martu me qikën e tezës. Hec. Po jo për një me, o zotni, po veç për letra kam. Po ti s'bën më me ma tregu këtë plan që i ki veç për letra për kështu, se ta refuzoj vizën edhe në polici çoj. A din që të shtin listë zezë, edhe ti për të Elezhanit kur në të del. O hajgare bona, o zotni. Hajgare? Hajgare o me shti me kesh. Apo do këtë që jam, o të më shku buza në gaza çka? Jo. Jo? Apo do këtë vetja me naj serial të me të shti me, me kesh me bu hajgare pa lidhja? Ku, po i ronë, koke. I ronë? Jo, a dikur jam i ronë, ne. I ronë jam kur dalë që anej, ne. E të shtri për tu, këty që aty, dhe të shkelin fyt. Majmun. O zotni, a ma bën halal. Hajde, a pja nisëm edhe në arpi fillime. Qysh për fillimit? Ku e ki, ku e ki ftesën? Që, që, qëtu? Ku në së? Që? Ku? Kjo? Së është kjo ftesa? Ha. Çka është? Çka kjo? Si më ka marrë vesh? Kjo është ftesë për simpozium gjuhës shqipe e shoqatës diasporës shqiptare në shtetet e Beneluxit. Se s'na ra me u njoftu, unë jam Visari. Unë e kom studiu gjuhën dhe letërsinë shqipe, tash jam duke studiuar në psikologji në fakultetin e Prishtinës. Fakultetin e Prishtinës. Ti je tu studiu psikologji, o ti djalë. A din që qas ma ke pështjell, o të marrë me të thyj. A din, po që këto burra, a je veterinar, a je kasap, a je arsimtar, a je moler, a çka dreqin je. Kush, unë a? A, jo, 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 ti, jo. Qaj që atë mas teje, se me që ato kështë të folë bile jetë ma zonë rrugën, veç pak, a pështy është veç. O, me ty jo, kish, me ty jom të folë. A, po, unë a? Qysh unë? Çka po dohet? Kujt mua? Po do për çka ki nevojë? Po a din që kandidat më të pështjellët hiç kurrë n'jetë nuk u pas. Hajde vllaja, mos e shti gajle vetet, merre jetën ma qetë, hajde se kejt vinë ven. A ki pa kuq atë? Qa është kjo? Cila? Që kjo certifikat, qa është? A, kjo është certifikat për shenjtari. Unë jam gjuhëtar. Kjo është është e kia? Po dhe, pse, a mos po do me ardhë me neve me gjuhë herë, dalim gjuhë në Franza shumë shpesh. Shumë shpesh shkojmë që qa vit. E si kjo që është? Mirënjohje. Kjo është mirënjohja se ju pata nimu vullnetarisht kur kem përmbytje të Shkodër. E, ti, djalosh, po shkon ti, që më tregon për çka e ka do me marrë vizën. Unë, a? Po, Jo mëre, s'thash që po du me marrë vizën. Kush tha? Po ti a the mëre se po duhet viza? Ku... Po gips kështë ma bo, po i fort kështë ma thonë. O, shokë jam, a thum jep qëta dokumenta veç ti ku pe shtyt, se unë e pas na ka bu venin, kum pas një farë termini me shku futboll, që bile edhe vonë këtë na bo qora këtë ka shku, apo më jep dokumentat. O, rinia e Kosovës si shku e poshtë në përluga, që me bo me dala ne që tash ma herët shkelin në fyt edhe në tufë që s'bë pisi i fut. Hec për këtu. Hec. Ambasada, Ministria e Inovacionit, Kastraveci, Kastraveci. Nga t'jalma. Që ky Jamesi, për ta luftu dukurinë e papunësisë në Kosovë, ka vendosë që këta të ri që po vinë me prit te ambasada, në vend se me prit edhe me nejt durt kryq, me ardhë dhe me u punësue, me u angazhue. Sepse Jamesi, duke kuptu nivelin e theksuar të rinisë së Kosovës, ka vendosë që t'i punësoj dhe t'i angazhoj ata, të mos rrimë dur kryq me hup kohë lidhje pa lidhje. Edhe në këtë rast, Jamesi ka vendosë ty me të afru një vend pune këtu, të përkohshëm, derisa del viza. A po kupton? Oh my god, fa retardi, o njeri. O njeri. Ha? Unë jam ka du me shku me work and travel në Amerikë, jo me punu te kafja jote, sikur me punu kamariere Kosovë, i kom pas 100 oferta ma të mira dhe hala i kam. I don't know. Edhe ti kur më shkrujte në Facebook, di që shumë tha ta kemi gjetë një ofertë mirë për work and travel. Se me pas ditë për qëtë kafe të shpifur as nuk do ta kisha marrur mundimin për të ardhur deri këtu, James. Po po dhe po, po të njëjtën arsye dhe une. Unë mas pari qyre vojzë. Mas pari shkon work, a, work, work, work. Tani merr vizën, tani travel. A po kupton? Po veç kemi nevojë pak për një angazhim të lehtë tuajën, edhe mas nej, up, në Amerikë. Edhe ti e din që bën dhe agentura, fotokopi autolari, ti bën ty aranjmonet me çmimet ma të lira edhe ma të mira. Çka kam bre sot me qëtë gjuhë, diçka këtë ndryshe jam. Se di bre, që dhe unë bash jam nga të këqyri seri. Okej, okej, ti James. Ja James po shef. Po hajt masi e përkohshme bën edhe James, s'ka lidhje. O, Xhemajl. Se për shef ti veç e harron që të thirrë unë. Hmm. Edhe më këtu mirë që po të thëmë të kemi të sanë të qarta prej fillimit. Unë e vi edhe punoj te kafja jote dy javë. Hmm. Edhe ti ma kryen mu vizën edhe aranjmanin për dy javë, max. Qatë ditë që të bohen dy javë, e unë nuk jam fucking plane të shku në Amerikë, unë e ty ta djegi kafën. Gati kënej ti Cosa Nostra. Unë e kum pas një bisedë qështu të njëjtë me një vajzë para teje. Ha? Ku është ajo vajza sot? Nuk ka këtu. E ti ku? Ajo sot gjindet në zonën Schengen. Ha? Se mas pari ka punu këtu, u çkryje të punu, edhe e ka marrë vizën, tani ka fluturu aty, se bëndë agentura për qitë punë është. Edhe Jamesi kur të thonë për një fjalë, kur të folë një fjalë, u kry ma ajo, nuk i e diçka, u kry kjo punë. Kështu që ti, hajde, hec me mu, po të njoftoj me këtë zonën, pak, të kallzoj që shkoj punë. Hajde, qu, hajde. Hajde, e shumë mirë. Ha, zona, Alma, Alma, zona. Ha? Hey there. Shumë mirë, ju dyja do më thonë do të bashkëpunoni në mënyrë të ndërsjellë dhe bashkëpunimi juaj do të jetë shumë i afërt. E... Hmm. Ha, Çka kam bre me që dialekt? Unë ja vetët. Ha? Hajgare po bëj. Ha, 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 ha. Ha, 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 e gjeta, shumë mirë. E pra, ja, Alma, kjo është tabakaja, ma tutje atje e ke kecelin, e vesh, si zoj, edhe fillon punën. Urime. Ha, ha, shumë mirë. Hajde që të mani kohë, se te ma shpejt. Që se fabrik s'jam. E me, a? Ku të mo? Hm? Të uroj, punë të mbarë, ha? Puno, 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 edhe viza masanej. Hajde mo, këtu. Qiko? Që se jam tu ta bo dillin me çokoladë, qashtu qysh ki qef. O, ti mu je tu ma bo veremin. E zoja fort. Certifikatën e bashkësisë familjare, qaty e ki? A, po. E, gjendjen e bankës, edhe ato qaty e ki? Ue. Krejt qëto pare me masazha. Po, vëlla, me shtu dy dur. Hallall të koftë. Është vështirë, Allaide? Jo, kur e do një punë nuk është vështirë. Mm -hmm. E që për shembull unë për vete s'kisha mujtë me bë këtë punë kurrë. Me më thonë mu dikush Bënë masazh, herë nalt, herë poshtë, herë anej, herë knej. A, shumë kom qef me m'bo masazh dikush, ama dikush i besushëm, normal. Ka kamera e është pak pa lidhje, se shumë kom nevojë që tash me ma bo një masazh. A ne mundesh me ardhë vendi ku punoj edhe t'i bëj me zbritje? A, jo, s'muj. Pse? Po s'jam kanë kurrë, diqysh më vjen, më vjen marre. Hajde provo. Uh, jo, s'e di. A duhet naj dokument tjetër? A je për guta? Po, vëlla që tash e kom një termin. Aha. Këtë dokumentin që s'je nër hetime? Cilin? Dokumentin që s'je nër hetime, nxirret në gjykatë. A duhet patjetër a? Po. Se unë kur kom punu me një qendër të masazhës, ato tash i kam mbyll, mm -hmm. nuk e di a jam nër hetime, amo landën në gjykatë e kam. E kush jau ka mbyll? Policia. Garant e keni vjedhë rrymën, a? Jo, vëlla, pa ndodhë një problem. Keqkuptim, ne? Po. është problem pa dokument. A do gjithqysh me pas a? Gjithqysh. Këqyr më bon janë e qysh, e paguj s'ka problem, edhe 10 seanca pa pare. Zoj dokumentat i ki në rregull. Vjen me vizën mas 4 ditëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. Më fal, më fal, më fal, më fal. A bën veç pak. Ë, ku është lokali? Ë, qe vizitkartën time dhe i ki të dhënat. Faleminderit shumë. Kalofsh. Shihem. Hajde tjetri. Ule veti. Tjetri. Tong tong. Rrim. Urdhna. Ja, pa pi diçka s'po shkon. Nuk po të kuptoj. Që tha tung tung ti. Tani une Nejse, e kom një farë humori anglez si rrallë nekush ma kupton. A dalim tem? Dalim be, veç të marr jaknën. Urdhna. Aha, humor anglez. Jo njeri, kjo nuk është humor anglez, po kjo është keqpërdorim i detyrës zyrtare. Aha. Hajde. Kom ardhë, bre. Në telefon jam tu folë. A jo, jo, humor anglez. Ha, ha. Çka ka? Qa e vëlla sanë që të najte, ka te qa ka? Veç pak. Oj qikë, a po shtyhesh pak masanej se jam tu folë në telefon. I bro aplikoj që kjo Olma? Mhm. Mos ja jep vizën vllavi jem. Mo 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 se e kum shti kafe që tash fort të kam pëlqen diqysh se si kush me ha? Mo më merr në qafë më bo me ja dhon vizën apo nin? O kry. Hajde. Ku më ardhë? Hajde urdhno, procedo. Ah, ok, super. Super. Që ku janë dokumentat për work and travel, që edhe pasaportën krejt që to janë, po du me shku në Amerikë. Çka po thu bre? Po them? E, nga. Kjo çka po thu bre është humor anglez. Jo. Jo njeri. Kjo nuk është humor anglez, po këto janë foret e tua të lodhta. Kjo lidhje me humor anglez nuk ka. E keni keqkuptu njeri. Krejt dallash e keni marrë humorin anglez. No, nuk është. Një me. Po. Po, i cfaj ea. Jam të ljuvoj, vjen Gjermani. Ç'po doket kjo humori gjerman? Kjo është humor pa krip, nuk ka lidhje me humor gjerman. Shi. E ky humori kinez, a të pëlqen? Jo. A ti na të furën me Kinë? Jo. E pro, krejt Kina. Ha, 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 very funny. Zotnia ka të lutna mundësi me uh, kry punën me profesionalizëm, se për humor as në të s'pja bëjshe, edhe që ku i ki dokumentat të lutna vazhdo krye punën tënde. Mhm. E kështu, a ki bo ti termin për me ardhë këtu? Pse a duhet me pas termina? Aha. E, kështu, apo do një bukë të shpisë, apo do një kësi buke të gjatë, bukë franceze, apo do një kësi bukë të theknës, dietale. Urdhno. E, çka po duket këtu furrë me ardhë pa termina? Ha, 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 ha. Aha, ngë, shkon, aplikon online edhe vjen tani këtu i bjen dokumentet, e kuptum? Rregull, zotri Parimi. Zotri Parimi ngë, që ky si tash me furrë, që ky është humor i Muhovcit, a të pëlqej? Very funny. Very funny. Unë punoj te qekjo kafja përballë qëtu. Mhm. Edhe prej ditës sotit, për çdo ditë kam e caktu termin, edhe çdo fucking ditë kam ardhë qëtu me apliku për vizë, deri sa të më jepni. Ku tha e punon? Te kafja përballë. Te kafja përballë kjo qëtu që është a? Ngë, shko te kjo kafja përballë ku po punon, edhe i bën dokumentat, ma bjen kontratën e punës, që të punës që po punon, edhe vjen tani këtu e bën terminin. Ha? Për ndryshe, unë jam uh, Ibrahimi, shkollën fillore dhe të mesme kam kryer në vendlindje. E pse po menon që po më interesojnë këto sene, o njeri, o. Po jo, jo, jo veç që tha po punoj te kjo kafja këtu përballë, thash edhe që tha po vi çdo ditë aty ku më ardh, thash të prezantona. Për ndryshe, për sot që thot një mixhi babës tem, ë bie perdja. Qështu? Kësh? A nuk është mërë qashtu që... Markelka! Markelka që ka dola të mbellë bërë në atë prapavine kalë të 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 kushte, ku që kishë pas pas me raks në kosë, që të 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 Jo, me çfarë? Qa po e? Shiriti enciklopedie. Ja, bresh. Pa shansë, ku të kështë informuar, ka po të vinë këtu. Drejt që e thomë. Që që po të thomë, veç ardhnaj kur në Kosovë. Se të kisha ardhnu në Amerikë, për cijën kisha punu. Që që ti? Ama dajmi jam ka nëse e vogël, dajmi jam ko sherr, ko pas marak një pështjellov punë të humja. E mojnë me dhe familja t'je ka tonë temin i pata po të copa. Sot e kësaj dite janë gjak mes veti kur s'ka pas kush që i pajton më. Që që po të thomë, që kjo liria e keqe, me dosht, veç pak me dosht, po tine e Trumpin të shti luft për një. Po ja, ja se kështu jam fort e mirë. Ja, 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 të gjepsën fort ka marak me bo, me bo hallkit mirë. Që, uh, që shumë merë që një farë. E, a se kallzëm ti mu dha që, a e shite për, a e shiti pesëmushorin? He, që je, kallzëm ti mua je i martume. Kur? Se jo? Je që s'du, po me kanë. Shko me kanë? Po me kanë, kallzëm ti mu me kanë. Po le liri, po kisa burra, po qatë që ato, po sa burra ti bje. Pa që e po pa çfarë burra për liri, pa. Po çfarë, liri, hajde, hajde, ja, do të me martu, do të më ta gjithë një burrë të mirë, s'di Zot çka. me se biru, ty besti, po. Mu martu me burrë s'ka burrë. Që po bëj, James? Ma, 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 Ja, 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 ma, ma, se s'jam, s'ka marak. Edhe s'jam disponim sot, ma dhe ma. U, që s'po nalë, se s'po kushe. Po rrede, po të rritë. Po ti hësh pak, po? Po, ma dhe se që qa po, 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 Hajde, nalë. Liria, liria, më i fikme. Hop, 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 u thyke ja qiva. Për, për, për. E që shto liria? Gjinët aj burë. Ku më gjinët aj burr? Qysh be gjinët? Po vynë James burri që vjen gjithë ditën po në sokoqe. Vjen mrena shtrehet si cofti në salon, e nxjerr dorën prej xhepit, një kisht hum, një kisht në telefon, e zë gjumi Facebook. Tani qu liri bëdalla, opa që te burrin kra, e që unë sot svjetjes, Petina mos jatë sen. Liri, pe të pra, pe të Ty pra. bes një cens pe të U, bele vëlla, pe të pra, Jo, se e di s'pe që të po. proj. Po, Jo, hiq. E, po, vëlla. E që pe të proj. Burra për lirin tek paska. Ko, ko, Ku ko. gjinët aj burr për lirin? A e diti që krejt burrat për lirin janë përmendore. Që ata janë kom burra, o James. Ugh, S'kan rrok, s'kan pështjell. S'ka burra. Që burrat e sotit ka trasa ha dush mi prit, det gelliratën e të ngjyjnë mjekrën për me shku n'darsëm për lirin. Ja, po. Po. Po, që. O James. Hmm. Pa du më ta bo një ofertë. Ja, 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 ja. Ja, ja, nuk muj. Ja, ja, ik, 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 ja, ja, shumë etët po m'hinë. Ani me martesë, më duke se si burg, si. O, ku, ku, ja, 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 ja. Ja, nuk po më pëlqysh. Qërë liri, unë ty dukna pak shkura ta burrat e din, po nuk janë qashtu shpo dukna. Ja, s'marr. Sa bo bre po do? Ja, ja, bre, o liri, ja, nuk du bre. Pa martesë bre ngoknej. Çka e ki pro fjalën? Biznes. Ah, biznes, po. Ja, biznes fullën. Çka? Çka thu ti? Ha. Se janë me t'i pru ty myshterit anej, e ti me m'i da 10% kësajte. Çka thu ti me ta mush liria kafën fuel? Ha. 20 cent në kafe. Shumë 10%. Qysh me shumë 10%? Ja, ja, tamam, tamam. Diri, nuk po 10% shumë. Ja, ja, ja. Diri, nuk po 10%, po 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 këtë pazorin 5%. Edhe 5 cent një për kafës. E që ja nga unë, veç dhe për që kështë. Mor që pasha zotin mu do që ta këje. O qik, a pe bën mos atë kafe se peca botja ke nis. Po pse s'pe pini gjus o James? O gjusi nonën ta qift. Tjetri. Me çka merresh? Me sehire. Bebe mos ja të sheni nonën.